Nuk ka as një sofër si sofra e Ramazanit edhe sofra e iftarit që na bashkon me njëri tjetrin. Na ofron me njëri tjetrin dhe shton dashurin për njëri tjetrin. Prandaj edhe tradita e Këshillit Bashkisë Islame në Gjilan për të organizuar këtë iftar është për të vlerësuar dhe për të përgëzuar për punë dhe kontributën e tyre që kanë dhënë edhe viteve të kaluara, përveç saj të drite të çmuar të shtrimit të iftarit, u Këshillit Bashkisë Islame na ka bashkuar troje tona edhe rruginën tonë të dashur. Kësaj të drite e ka shtuar edhe një bukuri të veçantë, e ajo është organizimi i garave të Kurani Kerimit në nivel regional të stilit të hapur. Bashkësia Islame e Kosovës është e përkushtuar që këto vlera dhe këto virtyte dhe këto mësime të Kurani Kerimit i përjetësoj përmes imamve, përmes shkollave tona, medreseve, fakultetit studimeve islame dhe institucioneve tjera të Bashkisë Islame. Ky besim i cili garanton liri e barazim mes njerëzve, që garanton solidaritet, mirëqenje për gjithë, është për të admiru e sigurisht ky muaj i madh i Ramazanit, është mësimi më i mirë se çka do të thotë sakrifikosh e të jetosh në lëkurën atyre që praktikisht ndoshta Ramazan e kanë çdo të dytën ditë e në trezat e tyre kanë pak ushqim. Unë ju falenderoj shumë që kam qenë pjesë e këtij takimi sonte, e këtij iftarit të madhëshëm, po ashtu edhe pjesë e organizimeve të ndryshme që janë bërë nga Këshilli Bashkisë Islame në Gjilan për gjatë këtij muaji. Uroj që veprat tona, adhurimet tona të jenë pranuara gjatë këtij muaji. E besoj që gjithë bashkë lutemi që gjendja popullit tonë të ndryshojë për të mirë. Momente si këto na bëjnë të reflektojmë dhe na motivojnë për të kultivuar edhe më shumë vlerat humane që na sjellë e mëson agjërimi i Ramazanit. Sikurse janë bujaria, zemërgjërsia, solidariteti e afrimi me njëri tjetrin. Këshilli Bashkisë Islame për gjatë gjithë muajit Ramazanit është i angazhuar maksimalisht të përjetësoj vlerat humane të Ramazanit, duke i dalë në ndihmë të varfërve e jetimve me ndihma të ndryshme e me pako ushqimore.